Arrestohet në Texas një prej bosve më të mëdhenj të drogës, Meksikani Ismael Zambada, i njohur me nofkën El Mayo. 76 vjeçari është bashkëthemeluas i kartelit famkeq të drogës Sinaloa së bashku me El Chapon, i cili ndodhet në burg në Shtetet e Bashkuara ku ekstradua pas arrestimit në Meksik në 2016. Mediat amerikane bëjnë të ditur se El Mayo ra prej një kurthi të Departamentit për Sigurinë e Brendshme të Shteteve të Bashkuara dhe FBI-s. Me autoritetet amerikane bashkëpunoi trafikanti tjetër meksikan Joaquim Guzman Lopez, i cili e bindi Ismael Zambadën për një fluturim të rrem me një avion privat për të kqyrur disa pista të improvisuara për trafikimin e drogës në Meksik, por fluturimi devijoi drejt Teksasit pa e marrë vesh Zambada, të cilit ju vun prangat ndërsa Lopez u dorëzua. El Mayo ishte një prej trafikantëve më të kërkuar në botë nga Shtetet e Bashkuara, pasi ndër të tjera është krijuesi një përzierje të lëndëve narkotike me fentanil, një qetësues i fuqishëm. Përdorimi në masë i këtij medikamenti në Shtetet e Bashkuara që shton efektin e lëndëve narkotike tek përdoruesit e drogës, shkaktoi mungesa në tregun amerikan të ilaçeve, por edhe shtim të numrit të vdekjeve tek përdoruesit e drogës.